Trafiku e migrantëve klandestin duket se është kthyer në biznes fitimprurës në vendin ton. Vetëm gjatë 12 orëve të fundit në dy operacione të zhvilluara nga policia e shtetit, janë arrestuar 3 persona dhe janë gjetur 29 emigrant të paligjshëm. Në Gjirokastër policia bën me dije se në kuadër të operacionit Road Guard 2 u arestuan në flagrant shtetasit Brahim Topi dhe Klarita Shuli pasi në mjetin të furgon po transportoni 23 emigrant të paligjshëm kundrejt fitimit. Arestimi i tyre u bën në hyrje të qytetit të Tepelenës, ndërsa si provë materiale u sekuestruan automjeti, një shumë e konsiderueshme parash dhe dy aparate celular. Gjithashtu policia e Pogradecit ka arestuar 48-vjeçarin Sabri Deharaj, pasi u kap duke transportuar emigrant të paligjshëm. Me një njoftim për mediat bëhet me dije se 48-vjeçari banues në Elbasan u kap në flagrant në aksin rrugor Pogradec-Përrenjas, teksa ishte duke transportuar 6 emigrant. Mësohet se Deharaj kundrejt fitimit ju kishte premtuar emigrantëve kalimin e sigurt drejt vendeve të Bashkimit Evropian, ndërkohë që bëhet me dije se është proceduar në gjendje të lirë dhe bashkëshortja e tij, e cila ishte pasagjer në automjet.